Një ngjarje disa ditëve më parë në Elbasan ku dy motrave Alda dhe Giovanna Nicoli që jetonin në një apartament me qira ju vu tritol në banesë, kanë nxjerr në pa detaje të reja që në fokus kanë lidhjet e tyre me të penduarit e drejtësisë. Ka qenë një nga motrat pikërisht Alda Nicoli ajo që përmes një interviste në media ka folur hapur pa dorashka dhe ka treguar lidhjet me të penduarin të drejtësisë Nureddin Dumani. Deri këtu nuk ka asnjë problem, por detajet të çojnë diku tjetër. Vajza ka faktuar me prova lidhjet e saj me Dumanin, ka dhënë foto video të cilat ajo i ka bërë, teksa Dumani ndodhet në paraburgimin 313. Nga kjo dëshmi, duke qartë se në burgje, rregullat nuk respektohen për të gjithë një lloj. Dumani në qeli pa isur me teknologjinë e fundit, bën lidhje përmes Skype me të dashurat dhe kjo e gjitha në shkelje të rregullores. Nga dëshmia e vajzës duke qartë se bisedat nuk i nënshtrohen asnjë kontrolli, dhe ai madje arrin derisa të porositë dhe vrasje nga burgu. Vajza gjithashtu ka treguar se Dumani vendos edhe gjoba. Kujtojmë se Dumani është një nga të penduarit e drejtësisë dhe së bashku me Erjon Ali Beajin dhe ky nga Elbasani që ndroi në paraburgimin 313 në një sektor të posaçëm të shkëputur nga pjesa tjetër e të paraburgosurve. Ndërkohë që dolën deklaratat e Alda Nicoli duke qartë se Dumani vijon i pashqetësuar veprimtarinë kriminale nga burgu, pavarësisht se gëzon statusin e të mbrojturit, kontrollet nga burgjet dhe SPAK duket se mungojnë për serial killerin Nureddin Dumani, i cili vijon të bëjë jetë luksi në qelinë e burgut 313. Alda Nicoli ka treguar se është e bindur që pas atentatit me tritol, në derën e banesës së tyre qëndron Nureddin Dumani.